Ne nuk jemi komod, jemi super komod. Kryeministri Edi Rama, marrja e presidencës OSBE-s, thotë se e gjen në pozita të rehatshme. Kriza politike në Tiranë, zgjedhjet në shumicën e bashkive me një kandidat, apo dhe ligji për shpifjen, për kryeministrin Rama nuk janë problem as i qeverisë së tij e as i OSBE-s. Jemi super krenar që kemi marrë këtë përgjegjësi kaq të madhe dhe që Shqipëria sot është në një pozicion të tillë që është dhe një vlerësim. Gazetarët e pakënaqur me ligjin duhet lexojnë ligjin. Është e tejkaluar fjala e madhe, është një krizë që është një krizë artificiale, por është shumë e rëndësishme që sot jemi në një proces dakordësie lidhur me reformën sidore. Si kryesuesi kësaj organizate, kryeministri shqiptar në bashkëbisedimin me gazetarët në Vjenë foli edhe për ambicjet që kanë mbi Kosovën, pavarësisht se në Prishtinë thotë se e kanë vendosur mes dy zjarreve. Mendoj që e kemi kapacitetin e dur që të bëjmë diçka edhe për Kosovën, aq më tepër tani që unë në Prishtinë zyrtar jam tradhtar, në Beogradin zyrtar jam nacionalisti më i rrezikshëm shqiptar. Rama njoftoi gjithashtu se shumë shpejt do të ketë vizita zyrtare në SBA e Rusi, ndërsa nuk do të mungojnë edhe takimet zyrtare në Ukrainë.